Teksa Britania shkon drejt zgjedhjeve të parakoshme, po shfaqen patologjitë e ekonomisë së saj të mbizotruara nga mungesa e investimeve, ndërkohë që pamundësia e dy partive për të përballur me të është e dukshme, siç tregojnë edhe programet e tyre. Partia Konservatore i referohet në mënyrë mjaft të turbullt ndërmarrjes së veprimeve të guximshme, ndërsa laboristët shpikin një tjetër neologjizëm, termin ekonomi e sigurisë. Asnjëri nuk citon shumë detaje për arsyeën e thjeshtë se numrat nuk dalin. Imazhi ekonomik dhe fiskal i Britanisë deli lehtësuar nga kërkimet përkase nga London School of Economics, por edhe nga të dhënat nga Instituti për Kërkimin e Politikave Publike. Investimet e biznesit, të cilat në Britani përfaqësojnë mbi 50% të shpenzimeve afatgjata, arrijnë rreth 10.5% të prodhimit të brendshëm bruto, dhe kjo përqindje ulët e rendit Britaninë në vendin e 28 mes 31 shteteve anëtare të OECD-s, një pozicion veçanërisht i ulët për një ekonomi të tillë. Përsa i përket investimeve publike, ato kanë mbetur në një mesatare prej 2.5% të prodhimit të brendshëm bruto që nga viti 1995 deri më sot, ndërsa mesatarja në ekonomitë e zhvilluara të G7-s është 3.4% e prodhimit të brendshëm bruto. Gjithashtu, Instituti Studimeve Fiskale nënvizon se investimet do të ulën më tej nga 2.4% e prodhimit të brendshëm bruto që parashikohet të arrijë në vitin fiskal aktual në 1.8% në periudhën 2028-2029. Siç theksojnë analistët ekonomik, ky reduktim është saktësisht e kundërt e asaj që i duhet Britanisë. Shkollat e saj po shemben, ndërsa sipas Komitetit Kombëtar të Pranimeve, nevojiten 22 miliard pound, ekuivalent me 26 miliard euro, për të përmirësuar rrjetin e transportit. E gjithë kjo do të thotë se cilado qeveri që të dalë nga zgjedhjet e parakoshme do të duhet të gjejë një mënyrë për të inkurajuar investimet e sektorit privat, dhe vetëm për të marrë me ndryshimet klimatike, 36 miliard pound do të duhet të investohen çdo vit deri në vitin 2050 dhe ato duhet të vinë nga burimet e sektorit privat. Me pak fjalë, qeveria që do të vi mbas zgjedhjeve ose do të rrisë taksat ose të shkojë në huamarrje të mbetejshme, sipas manifestit të laboristëve, të cilët kanë shanse më të mëdha për të fituar zgjedhjet, në vitet 2028-2029 ata planifikojnë të marrin 8.6 miliard pound UHA, një shumë e barabartë me 10.1 miliard euro, ka taksat që planifikojnë të vendosin mbi fitimet e tepërta të kompanive të naftës dhe gazit, si dhe nga TVSH-ja e shkollave private. Problemi është megjithatë se sipas programit të tyre, kjo parti ka ambicet të sigurojë 6.2 miliard euro nga goditja e evazionit fiskal, domethënë nga një politikë që pak a shumë po e proklamojnë të gjithë, por askush nuk ka mundur ta zbatojë me sukses deri tani. Investimet publike mbeten të bllokuara në një mesatare prej 2.5% të prodhimit të brendshëm bruto nga viti 95 deri më sot.